Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, kam sjellë recetën e një tatlie të shpejtë e cila njihet si tatlia bardheze. Përgatitja shumë e shpejtë e kësaj tatlie. Këtë recetë mund ta ruani dhe për festën e Bajramit që ta përgatisni pasi që është ofër festa e Bajramit. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e një enë më të madhe. I hedhim dy vezë, vezët janë të madhësisë si kisell. Qofse përdorni me madhësi më të vogël, atëherë shtoni 3 vezë. Shtoj 180 gram me gjalp, të cilën nuk e kam shkrirë plotësisht. Kam lënë pak që të ftohet, pasi e kam shkrirë. Ja shtoj një gotë 110 ml sheme vaj apo një gotë çaji. Dhe me një tel kuzhine masën do e përzij mirë, deri sa ti bajnë gjithë përbërësit një masë homogene. Kam përzijer mirë masën, tash që ashtoj një gotë 110 ml sheme shqeqer. Përzij kështu masën. Vetëm për disa sekonda është mjaftueshëm. Dhe shtoi miell. Gjithsej miell do na nevojiten 300 ose 350 gram, varet nga marka e miellit. Në fillim shtojmë kështu një pjesë dhe ja shtojmë plurin për pjekje. Këtu kam një lugë të mesme me plukur për pjekje, jo gjithë paketimin, vetëm se një lugë të mesme në nevojitet. Në qovë se ja shtojmë gjithë paketimin, atëherë do të frynhen copat e tatlis shumë. Duhet na del një brum i butë i kësaj tatlie. Kështu shtoj një pjesë millit e përzim, gjeri sa ta fitojmë trashësin e dëshiruar. Shtoj pjesën tjetër. Kam fitu një brum të butë, mu ka ndosh rrëth 320 gram me millë. Tash marrim gjysmën e masës dhe kalojmë në një enë tjetër. Besoj se është gjysma dhe gjysmën e lojmë tek ena ku përgatitëm brumin. Tash tek njëra enë do shtoj 2 lugë gjelle me kakao, kurse tek ena tjetër do shtoj 2 lugë gjelle me mirë. Brumit, do me thënë, ja shtoj njërit brum 2 lugë gjelle me mirë, tjetëri 2 lugë gjelle me kakao, dhe brumin tash do e punoj me dorë, shtu, që të bëhet pak më i trash, punoj mirë. Kemi punu mirë brumin, gjeri sa është mledhur, e ka marë gjithë mjëllin, pra përsëri është një brum i butë. Tash marim brumin me kakao dhe punojmë gjithsa ta merë gjithë kakao në brumi. Pra duhet që ti bëhet një ngjyrë kafe e errët, po thuaj se e zezë kur të pjekët bëhet dhe për atë arsye kjo tatli ndryshe njihet si tatlia bardheze. Punojmë gjithsa ta marë gjithë kakao. Dhe brumin me kakao e kemi punu mirë gjërë e ka marrë gjithë kakao në tash filloj që të atlis t'ja japim formën. Unë do ja jap formën e rumbullakët dhe do i vendosim në një tepsi, tepsi jashtë me numër 34, kështu pak marrë nga brumi pa ngjyrë, ja në këtë masi dhe në masi në një do marrë nga brumi me kakao. Dhe filloj kështu t'i punoj, duke i adhën formën e rrumbullakët. Punoj pak më gjatë, deri sa të bëhet një formë e lëmuar. Ja, pra, ka dalë shumë shumë mirë. Dhe i vendosim në tepsin. Tepsia është e lyer me vaj, si që kam cekë dhe në fillim. Dhe në mënyrën e njëjtë, ja japim gjithë brumit formën, kështu të rrumbullakët, vetëm si punojnë pak më gjatë me dorë,
që të bëhet bashkimi brumit më mirë dhe dole një formë e lëmuar. Në mënyrën e njëjtë, ja jap gjithë brumit të tatlis formën. Gjithë tatlis ja kam dhënë formën, pra si që shihni ju ka bërë forma nga të dy brumat, formë rrethore ju mund të bëni dhe formën e zgjatur. Gjatë kohës përgatitjes e kam nxehtë furrën në 220 gradë dhe në atë temperaturë do e pjeki rreth 20 minutave. Tatlijen e kam largu nga furra, ka një aromë shumë të mirë, e lojmë që të ftohet dhe më pas përgatisim shërbim. Pasi tatlia shtohur plotësish, përgatisim shërbetin në një tenxhere, shtojmë 2 gota nga 200 ml me sheqer dhe 3 gota të njëta, gota 200 ml me ujë. Shtojmë një vanilë shekeri dhe i zimzjarim dhe në temperaturë mesatare. E zihim shërbetin duke e përzier vazhdimisht gjera i sa të vlojë. Shërbeti ka fillu që të vlojë e largojmë nga zjarri. Tatlia është e ftoft plotësisht, kurse shërbeti është voli nxehtë dhe ja hedhim tatlijës. Kështu do e merë të tërin, pasi tatlia është e ftoft, shërbeti nxehtë. Ja shtojmë garushte, munduhem gjdo copë të tatlis të bëjmë me shërbet, ka një aromë një zakonisht mirë. Tash po afrohet festa e bajramit, një recetë e cila nuk dështon, një recetë e letë, të cilën dhe fillestarët mund të përgatisin. E kam shtu gjithë shërbetin, tatlijen e lojmë kështu që të ftohet, të embullojmë një tepsin tjetër dhe lëmë që të ftohet dhe ta merë shërbetin më spaku për 7-8 orë dhe do jetë gati për konsument. Dhe tatlia është gati, kam marrë gjithë shërbetin, kam harru që të cekë që ofse jeni për ngut mund t'ja hevni dhe shërbetin tatlis kur tatlia tjetë e vakët, t'i largojmë dhe një 2 pjesë dhe t'i shifni se si ka dalur. Vërtet, ka dalë shumë e mirë, ka dhe një pamje shumë të mirë kjo tatli, se për mund të dekoroni me pak fëstëk. Vërtet, me një pamje shumë të mirë, bëhet kombinimi ngjyrave, mund të dekoroni se për me kokos, apo talini ashtu si qështë, të ndojnë dhe të shifni. Vërtet, ka dalë shumë e mirë, është pak e butë nga mrencia, kurse nga jashtë është krokante, dhe s'na ka ngelur asgjë tjetër, vetëm se ta shijojnë këtë tatli të mirë, gjithë motra që e përgatisni, ju bëftë mirë, mirëmbeqin nga Sofra Shqiptare, deri në recetën e radhës.